nxjerët një kërkes të Belerit. Seansa e radhës mbahet në 17 tetor. Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News. Unë jam Juli Krisafin. Euro Albania sonte luan Shqipëria me Çekin për kualifikimin në Euro 2024 dhe për të marrë për të përcjell për atmosferën në studion tonë të lajmeve, unë do të lidhem tani me kolegun Ertan Prifti, i cili ndodhet në Euro Albania. Tani mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Juli. Atëherë, si duket atmosfera aty ku ti ndodhesh pasi ndeshja me Çekin sonte konsiderohet si një finale, apo jo? Atmosfera ku ndodhem pikërisht përballë hyrjes së tribunës VIP, por atmosfera fantastike që dëgohet vjen nga stadiumi aty ku tifozët prej më shumë se 2 orësh kanë zënë vend në tribunat e tyre dhe po krijojnë një atmosferë fantastike, ashtu si çpritën në fakt. Kjo edhe për shkak të prishmërive të mëdhaja për kombëtarin e Shqipërisë, që është në rrugën e duhur për të siguruar një vend në finale të një kampionati evropian për herë të dytë në historinë e saj. Atmosfera ka qenë fantastike që nga mesdita ku kanë mbritur edhe tifozët nga gjitha trevat e Shqipërisë, ndërsa shndier mbështetja e madhe dhe kam thënë dhe gjatë takimeve të mëparshme edhe në Sport Center se Shqipëria sot nuk do të luajë me 11 lojtar, por me 12 lojtar, kjo dhe për shkak të mbështetjes fantastike të tifozëve, të cilët kanë mbushur në kapacitet të plot tribunat e stadiumit Euro Albania. Tani me që jemi tek lojtarët, cili do të jetë formacioni me të cilin sot Shqipëria do të ndeshet me Çekin? Formacioni zyrtar ende nuk ka dalë, por gjithsesi ky që do t'ju them tani është i mundshëm dhe nuk do të ketë ndryshime, më besoni për këtë, do të jetë thuajse i njëjtë me atë që mori atë barazim shumë të rëndësishëm 1-1 në ndeshjen e parë me Çekin në këto eliminatore të luajtur në Prag gjatë muajit shtator, por me një ndryshim të vetëm dhe të detyrueshëm për shkak të dëmtimit të Ardian Ismailit, ndërsa vendin e mbrojtësit të Empolit në qendër të mbrojtjes do ta marrë Arlind Ajeti. Kujtoi që është një rikthim për mbrojtësin i cili ka qenë pjesë e delegacionit të kombëtares shqiptare në kualifikimin historik në finalet e Euro 2016, kur ishte pjesë e pandar dhe formacionit të kombëtares së drejtuar atëherë nga Gjani De Biazi. Në krah të tij në qendër të mbrojtjes do të luajë Berat Gjimshiti, ndërsa në krahun e majt Mario Mitaj dhe në të djathin e mbrojtjes Elsej Dysaj. Diga për para mbrojtjes do të formohet nga dyshja Serisa, Kristian Aslani dhe Ylber Ramadani, ndërsa për para tyre në rolin e playmakerit, organizatorit, ati që duhet i japë fantazi lojës sulmuese të kombëtares shqiptare, do të jetë Nedim Bajrami. Në krahun e sulmit të krahun e majt do të luaj Taulan Seferi, ndërsa në djathin Jastir Asani, një dyshe kjo që pëlqehet shumë nga Silvinho dhe për shkak të tipit të lojës së tij, pasi të dy futbollistët janë përveç se teknik, por edhe fizik dhe ndihmojnë në fazën mbrojtëse të kombëtares së Shqipërisë, pra në tranzicionin e kthimit kur skuadra duhet të kthehet dhe të mbrohet, por gjithashtu kanë shumë fantazi sa i përket sulmit. Kujtoj që Asani ka shënuar dhe 3 gola me të vërtet fantastik dhe shumë të rëndësishëm gjatë këtyre eliminatore, pra ka shpërblyer besimin që i ka dhënë Silvinho, i cili për herë të parë e kftojnë me kombëtaren kuqezi, megjithëse emri i tij ka qarkulluar shumë gjatë që në kohën kur luante me Partizanin në Superligë në tavolinat e trajnerëve të ndryshëm të kombëtares së Shqipërisë. Sa i përket sulmuesit të vetëm të deklaruar, ai do të jetë Sokol Cikalleshi. Pra ky është formacioni i mundshëm dhe ka pak mundësi të ndryshojë nga ai zyrtar që pritet të dorëzohet pra te arbitri dhe sipas protokollit për që dhe që do të nisë ndeshjen nga minuta e parë. Tani, si e shef gjendjen e kombëtarës tonë në prag të kësaj përballje kaq të rëndësishme? Sa i përket anës fizike, unë e përmenda pak më parë, nuk është ajo optimale, kjo dihet edhe për shkak të
dëmtimit të Armando Brojës, më sakt, nuk ja doli sulmuesi i kombëtarës së Shqipërisë, sulmuesi i Chelsea-t i cili u kthye pas 10 muajsh me skuadrën kuqezi, pritshmërit ishin të mëdha. E kjo edhe për shkak të paraqitjeve do të të fundit me Blu dhe Londrës në Premier League, por gjithsesi ndjeu shqetësime në gjurin e dëmtuar dhe të operuar që e mbajti larg fushave të lojës për një periudhë të gjatë dhe për këtë arsye stafi mjekësor i kombëtarës së Shqipërisë nuk ka dashur të rrezikojë për karrierën e një futbollisti talentuar dhe në moshë shumë të re. Për këtë arsye është vendosur që ai të mos luajë në sfidën e sotme, por edhe atë të 17-torit miqësore kundër Bulgarisë. Po ashtu dëmtimi i Ardian Ismaili, titullari pa diskutueshëm në mbrojtjen shqiptare, është një problem, ndërsa edhe Kejdi Bare nuk ka qenë në formën e tij më të mirë për shkak të një dëmtimi, një traume të psuar në sfidën e fundjavës në ligën e dytë spanjolle me skuadrën e tij e Spanjolit. Po ashtu, vetëm dje ka zhvilluar një seancë stërvitore Klaus Jasula, ndërsa si shta dhe Silvinho. Në konferencë zyrtare për mediat, 2-3 lojtarë kanë probleme fizike, jo të rënda, por gjithsesi muskulare që nuk i pengoj, që i pengojnë ata të jenë në 100% të formës së tyre. Gjithsesi kjo sa i përket aspektit fizik, pasi ai mental, psikologjik, dëshira është e madhe dhe të gjithë futbollistët janë të karikuar, të motivuar për të arritur një rezultat pozitiv, i cili do t'i jepte ndoshta një fitore. E thënë do t'a siguronte më shumë se 90% pjesëmarrjen e Shqipërisë në finalet e Euro 2024. Gjithsesi, fakti që kombëtarja kuqezi është në vendin e parë dhe kalon pas dy prej skuadrave favorite të projektuara në fillim, kur Os Shorti do u caktua grupi E, do të thotë favorizon skuadrën kuqezi, e cila dhe me një barazim do të ishte një rezultat i mirë sa i përket shanseve për të siguruar biletën për në Gjermani 2024. Edhe trajneri Silvinho në fakt pikërisht këtë tha sot që ne do të luajmë për fitore, por edhe barazimi nuk do të ishte keq. Megjithatë, unë dua parashikimin tënd, si e parashikon ndeshjen, barazim apo fitore? Si kur ta dije, Jul, do isha njeriu më i lumtur në botë, por gjithsesi Shqipëria ka gjitha shanset për të fituar, kjo u konfirmua edhe nga i suksesi madh, shumë i rëndësishëm i shtatorit pikërisht në Albania në sfidën kundër Polonisë të fituar me rezultatin 2-0 nga kombëtarja e Shqipërisë. Por gjithsesi, ajo që thash dhe në fillim, një barazim do të ishte një rezultat shumë i mirë për skuadrën kuqezi, por Silvinho nuk mund ta përmendi këtë drejt për drejt dhe ta thot hapur, dhe ai është shprehur se Shqipëria do të luajë vetëm për fitore, dhe kjo është diçka shumë e drejtë. Shqipëria luan në vendin e saj, ka në fushën e saj, në shpinën e saj, ka ndihmën e tifozëve, cilët pritet t'i dhurojnë një atmosferë të magjishme për të ndihmuar të sigurojnë maksimumin, ndërsa tani do të jetë rada e futbollistëve, por gjithsesi ka të gjitha shanset, të gjitha mundësitë skuadra shqiptare për të marrë maksimumin. Ndërsa sa i përket parashikimeve ato të bookmakersave, të kompanive ndërkombëtare të baseve, ato shohin si favorit skuadrën çeke. Tani edhe një pyetje të fundit, është një sfidë vërtet shumë e rëndësishme, janë më shumë se 22.000 tifozë në stadiumin Air Albania, një rast që edhe mund të mos mungojnë aktet e dhunës. Si të duket situata dhe prezenca e policisë të paktën rrotull Air Albanias dhe brenda stadiumit gjithashtu? Është blinduar, ta them me terma policor, pasi që në hyrje unë do t'ju bëj një përshkrim që në kryzimin e presidencës me bulevardin dëshmorët e kombit vjetëre, prania e madhe e forcave të policisë gjithësi, janë rreth 2300 forca policore të cilët janë të angazhuara për mbarvajtjen e kësaj sfide, ndërkohë ka pasur dhe një takim, shumë takime, por i fundit ishte ai nivelit lartë mes presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe ministri të brendshëm Tauland Balla gjatë paradites së sotme, ku është teksuar dhe njëherë rëndësia e kësaj sfide, ndërse i është bërë dhe një herë thirrje tifozëve për të zbatuar rregullat e ndeshjes, por edhe ligjin në fuqi të shtetit shqiptar nuk do të lejohen. Ja kanë kontrole të rrepta për hyrjen në stadium, nuk lejohen flagadanët, nuk lejohen fishekzjarët, por edhe mjetet e tjera piroteknike, po ashtu edhe sendet forta, madje edhe çakmakët, nuk lejohet të futen në stadium. Kjo dhe për shkak të atij dënimi që rëndon mbi kombëtaren e Shqipërisë, kujtoj, për shkak të flagadanëve të hedhur në ndeshjen kundër Polonisë, UEFA dënoi Federatën Shqiptare të Futbollit me 44.000 euro gjob, ndërsa
la një dënim pezull me detyrim, pra nëse do të përsëriten tjera ngjarje të tilla si ato në sfidën kundër Polonisë, ku si thashë hodhën edhe flakadan në fushën lojës atëherë të dyja tribunat. Ato pasporte veriore dhe jugore do të mbyllen në sfidën e ardhshme. Tani unë të falenderoj, do të ndajemi këtu bashk dhe jurojmë fitore në Shqipëri sot, pse jo me Çekin. Faleminderit. Kryeministri i Shqipërisë ka hequr dorashkat e diplomacisë dhe i ka folur hapur Kosovës dhe leadershipit politik për krizën e fundit. Rama e ka kujtuar Kurtit se Kosovën e çliroi NATO dhe jo vetëvendosja dhe se prania e KFOR-it nuk ja heq sovranitetin Kosovës, por krimit organizuar dhe çetave ekstremiste serbe. Rama i ka quajtur të turpshme sulmet ndaj tij dhe Radinaj, duke i kujtuar njerëzve të Kurtit se nuk mund të dëmtojnë një komandant që rrezikoi jetën për Kosovën. Zoti Saleani, ju lutem uleni, mos e bëni pis këtë seancë. 90 minuta fjalim pas një mungese të gjatë në kuvent, i shërbyen Edi Ramës për t'i folur troç dhe fort Albin Kurtit, për pa harruar rivalet politik të Tiranës. Bota nga vijin këto shkulme dëshpërimi politik ekstrem, i përket një planeti tjetër, planeti non grata. Këtë moment Edi Rama e përdori për të thënë të vërtetën e tij për Kosovën, së pari duke shpjeguar pozicionin e Shqipërisë, që sipas kryeministrit aktualisht është faktori më aktiv në rajon për paqe dhe stabilitet. Perëndimorët e Ballkanit, jo Ballkanasit e radhës. Albin Kurti i kujtoi se po humbet kohë duke mos krijuar asociacionin, pjesë e planit franko-gjerman. Kosova sot po rrezikon ta humbasë shansin historik që i jep plani franko-gjerman. Pas përmbushjes së kësaj kërkese, sipas shefit të qeverisë shqiptare, Serbia nuk do të bëjë dot më rolin e viktimës mes Brukselit dhe Washingtonit. Këtë e kupton edhe Bufi. Edi Rama insiston se KFOR duhet të marrë nën kontroll kufirin verior të Kosovës, pasi autoritetet vendase nuk ja kanë dalë. Kush e sheh sovranitetin e Kosovës të kërcënuar nga kërkesa ime për KFOR-in, duhet t'u shpjegoj shqiptarëve pse rrjeta e kufirin veri është qarë nga të katër anët. Si hyn aq kollaj në atë zonë prej vitesh armatimet e panumërta? Ju kujtoj kritikve se asnjë rrezik nuk vjen nga KFOR-i. KFOR-i nuk është një ushtri pushtuese në Kosovë. KFOR-i është njësia e çlirimtarëve ndërkombëtar të Kosovës. Edi Rama sqaroi edhe një herë deklaratën e tij se veri i Kosovës është tokë askujt. Pse nuk qëndra no man's land, kur aty lulëzojnë aktivitetet palishme, kriminale, kur aty s'ka asnjë kontroll dhe s'ka asnjë mundësi të parashikosh ç'a vjen nesër, ç'a është. Ç'a ishte Lazarati? No man's land. Disa herë në fjalimin e tij, Edi Rama tha se ndihej i neveritur nga sulmet e sponsorizuara në Prishtinë ndaj tij dhe rivalve politik të Albin Kurtit. Mbas ata në Prishtinë i shtojnë votat, duke ekspozuar mendjeletësinë e Amerikës. Në këtë rast, kryeministri doli në mbrojtje Ramush Radinaj, me të cilin nuk ka pasur marrëdhënie të mira, por kjo nuk e pengon t'i dalë në krah pas kryqëzimit që është bërë së fundmi prej një videoje ku ai troket gotat me deputet nga lista serbe. Dhe bëj cop nga trollsat e trushplarjes kinse patriotike. Bën luftën kur është për bërë luftën dhe bën pashen kur është për të bërë pashen. Turpi mbuloft. Ata që sot e harrojnë me lehtësinë e një kuple, se pa qindra e mira Ramushit e UÇK-s, nuk do gëzonin lirinë e shprejes deri në mundësinë ekstreme të abuzimit. Në solidaritet politik dhe në autoironi, Rama ngriti një dolli me ujë në serbisht. Tahtari kombit, Edvin Ramovici. Gëzuar, zhiveli. Dhe me 101 vota pro, Kuvendi i Shqipërisë miratoi një rezolutë ku dënon ngjarjet e fundit në Kosovë dhe kërkon hetim ndërkombëtar. Grupi i Bashës nuk i bashkoi votat me argumentin se dokumenti nuk ishte mjaftueshëm i ashpër ndaj Serbisë. Në fund majoranca dhe opozita ju kundërvun njëra tjetrës për hetimet parlamentare dhe për konfliktin e vjetër të drejtimit të Partisë Demokratike. Në fund të 5 orëve debat, deputetët e Shqipërisë miratuan rezolutën që i cilëson ngjarjet e 24 shtatorit në Kosovë, një sulm terrorist. Kërkon hetim ndërkombëtar për të gjetur përgjegjësit, e njëkohësisht
inkurajon Kosovën të vijojë dialogun. 101 pro, asnjë kundër, një abstenim. Votën për këtë rezolut nuk e bashkoi Edi Rama, i cili u thoi drejt Londrës me njëherë pas fjales në kuvend. Por as Lulzim Basha, i cili ndodhej në Strasbourg. Abstenimi i vetëm ishte ai i Krishtin Çollakut, që argumenton se ky dokument nuk është mjaftueshëm i ashpër ndaj Serbisë. Është papranueshme që në tekstin e rezolutës të Parlamentit të Shqipërisë të pohohet ajo çfarë Vučić deklaron. Që janë terroristë serb, po, por Beogradi nuk ka lidhje. Në të njëjtën linjë, nuk morën pjesë në votimin e kësaj rezolute as deputetët e tjerë të grupimit të Bashës. 101 votat pro u siguruan nga Partia Socialiste dhe grupimi Bardhi Berisha. Por magjia e konsensusit majorancë opozit u prish brenda pak sekondash, sa po u thirr votimi për punët e brendshme. Mbyllet votimi. Kuvendi rrëzoi dy komisione hetimore të kërkuara nga opozita, një për sistemin TIMSS dhe një për konvencionet në shëndetësi. Absurdi brenda demokratëve vijoi dhe në këtë seancë. Gazmend Bardhi rikthe në grup Ojrit Blykbashin, që e përjashtoi vet kur ishte ende me Basha, ndërsa Basha njoftoi kuvendin se tashmë vet Gazmend Bardhi nuk është më antar i PD-s dhe është përjashtuar nga çdo funksion i partisë. Kryetari Lulzim Basha, këtu mbyllet seanca, seanca e radhës do njoftohet. Jemi këtu në studio për të folur për situatën në Izrael. Ushtria izraelite në pritje të urdhrit nga qeveria për një ofensivë toksore. Ajo ka vënë ndërkohë në shënjestër tunelet nën toksore të Hamasit në Gaza. Luftimet e ashpra prej të shtunës kanë çuar numrin e viktimave në 1300 në Izrael dhe 1400 të tjerë në Gaza. Izraeli po kryen një sulm në shkallë të gjerë kundër bazave ushtarake të Hamasit në Gaza, duke shënjestruar kalimet nën toksore që grupi militant ka krijuar ndër vite për t'u strehuar. Ushtria izraelite tha se sulmet e fundit kishin në shënjestër forcat satelitare të Hamasit, ndërsa ka konfirmuar se që prej 7 tetorit kanë hedhur bomba me pesh mbi 4000 tonë në rripin e Gazës. E gjitha kjo përfshin edhe qendrat komanduese të përdorura nga luftëtarët që sulmuan Izraelin të shtunën dhe shtëpinë një drejtuese të lartë detar të grupit militant që tha se përdorej për të ruajtur armë të paspecifikuara. Në daljen e tij të parë publike që prej fillimit të luftës mes Izraelit dhe grupit terrorist palestinez Hamas, shefi i shtabit të forcave të mbrojtjes izraelite, Herzi Halevi, tha se forcat ushtarake dështuan për të parandaluar këtë sulm. Megjithatë, sipas tij, tani më nuk është koha për pendes, por për luftë. Forcat e mbrojtjes izraelite janë përgjegjëse për sigurinë e vendit dhe qytetarëve tanë dhe të shtunën në mëngjes në zonën përreth thripit të Gazës. Ne nuk ishim të përgatitur për të trajtuar këtë sulm. Ne do të mësojmë nga kjo situatë, do të jetojmë, por tashmë është koha për luftë. Ndërkohë Izraeli vazhdon të mbajë të izoluar Gazën duke bllokuar hyrjen e ushqimit, ujit, karburantit dhe ilaçeve në këtë territor. Ministri i Energjisë në Tel Aviv njoftoi se nuk do të ketë energji elektrike apo ujë në Gaza derisa pengjet të kthehen në shtëpi. Organizatat ndërkombëtare kanë tentuar të krijojnë një korridor humanitar për të mundësuar largimin e civilëve të pafajshëm nga rripi i Gazës. Qeveria egjiptiane ka refuzuar çdo propozim që do të mundësonte largimin e qytetarëve palestinez nga enklava. Mirëpo zyrtarët në Egjipt janë shprehur të gatshëm të lejojnë kalimin e ndihmave humanitare. Forcat e ushtrisë janë në pritje të urdhrit nga qeveria për një ofensivë toksore që pritet të nisë nga momenti në moment. Lufta e cila u nis nga një sulm i përgjegjshëm dhe i gjerë i Hamasit në Izrael ka shkaktuar tashmë të paktën 2700 viktima nga të dyja palët. Konkretisht raportohet për 1300 jetë të humbura në Izrael dhe mbi 1400 të tjera në Gaza. Si pasojë kundër sulmit izraelit, mediat shtetërore në Siri kanë raportuar se sulmet ajrore izraelite kanë goditur aeroportet ndërkombëtare në Damask dhe Alepo, duke dëmtuar pistat e tyre dhe për pasojë fluturimet janë ndërprerë. Antony Blinken i shprehu sy më sy kryeministrit izraelit Netanyahu mbështetjen e pandalshme të Amerikës në luftën përballë Hamasit. Sekretari i shtetit tha në Tel Aviv se Izraeli nuk është vetëm sa kohë ekzistojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për të shprehur këtë mbështetje të premten Izrael, mbrin edhe shefi Pentagonit. Në mes të sulmeve të vazhdueshme me raketa, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken vizitoi Izraelin. Ai u prit në aeroport nga një numër zyrtarësh duke përfshirë edhe ministrin e jashtëm.
Krye diplomati amerikan u takua me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, ku i dërgoi edhe një mesazh të qartë. Për shkosa Shtetet e Bashkuara do të ekzistojnë, Izraeli nuk do të mbrohet kurrë vetëm. Hamas has only one agenda. Ju mund t'jeni mjaftueshëm të fort për të mbrojtur veten, por për sa kohë që Amerika ekziston, nuk do të duhet kurrë. Ne do t'jemi gjithmonë pranë jush. Dërgesat e para të mbështetjes ushtarake të Shteteve të Bashkuara kanë mbërritur tashmë në Izrael dhe të tjera janë në rrugtim. Ndërsa nevojat e mbrojtjes së Izraelit zhvillohen, ne do të punojmë me Kongresin për të siguruar që ato të përmbushen. Dhe mund t'ju them se ka një mbështetje dërmuese. Dërmuese dy partiake në Kongresin ton për sigurinë e Izraelit. Blinken paralajmëroi mbështetësit e Hamas që të mos përfshihen në konflikt. Nga ana tjetër, Netanyahu premtoi se çdo militant i grupit terrorist do të ndëshkohet. Hamasi e ka treguar veten se është armik i qytetërimit, masakrimi të rinjve në një festival muzikor në natyrë, masakrimi i familjeve të tëra, vrasja e prindërve në sytë fëmijëve dhe vrasja e fëmijëve në sytë prindërve, djegja e njerëzve të gjallë. Hamasi është ISIS dhe ashtu siç u shkatrua ISIS-i, po ashtu duhet të shtypet edhe Hamasi. Krye diplomati amerikan do të takohet edhe me presidentin palestinez Mahmud Abbas të premten, ndërsa mediat ndërkombëtare kanë raportuar se edhe sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin do të vizitojë Izraelin të premten. Lidershipi politik palestinez është thellësisht i ndarë mes partisë së Abbasit, organizata për çlirimin e Palestinës në Bregun Perëndimor dhe militantëve kundërshtar islamik të Hamasit, të cilët kontrollojnë rripin e Gazës. Më herët drejt Izraelit kishte udhëtuar edhe sekretari i jashtëm britanik James Cleverly. Teksa po vizitonte qytetin Ufakim në jug të Izraelit, sekretari i jashtëm britanik u përball me sirenat paralajmëruese të sulmeve nga Hamas. Video tregon momentin kur ai vrapon për të mbrojtur nga sulmet duke u fshehur në një ndërtesë aty pranë. Perëndimi vazhdon të dënojë sulmet e Hamasit ndaj Izraelit. Kancelari gjerman deklaroi mbështetjen për Izraelin, ndërsa sekretari i përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres shprehu shqetësimin për përshkallëzimin e luftës. Vendet perëndimore në krah të Izraelit. Nga foltorja e Bundestagut, kancelari gjerman Olaf Scholz ka dënuar sulmet terroriste të Hamasit ndaj Izraelit, duke shprehur mbështetjen e palëkundur për qeverinë izraelite. Përveç grupit të militantëve, Scholz u drejtoi gishtin si përgjegjës për luftën edhe aleatëve që e mbështetën, në këtë rast Tiranit. Në një kohë që ne nuk kemi asnjë provë të fortë se Irani e mbështeti operacionalisht këtë sulm frikacak, është e qartë për të gjithë ne se pa mbështetjen e tij, Hamasi nuk do të kishte qenë kurrë në gjendje të fillonte një sulm të paprecedentë si ky. Irani mendohet se mbështet Hamasin me stërvitje taktike, udhëzime se si të montojnë raketa me sistemet e avancuara drejtimi, si dhe me fonde prej gati 100 milion dollarësh në vit. Të gjitha këto kanë kontribuar për përmasat që pati ky sulm. Kancelari gjerman njoftoi se Berlini do të ndalojë të gjitha mbledhjet e fondeve dhe aktivitetet e tjera mbështetëse për Hamasin. Mirërisht, ne mund të parashikojmë se vuajtjet e popullatës civile në rripin e Gazës ka të ngjarë të rriten mëtej, por dhe ky është faji Hamasit dhe sulmet e tij ndaj Izraelit, tha ndër të tjera Scholz. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres shprehu shqetësimin për përshkallëzimin e luftës, teksa shtoi se sulmet e kryera mes Izraelit dhe Libanit mund të rrezikojnë shtrirjen e konfliktit. Jam i shqetësuar nga shkëmbimi i zjarrit të rishtas i përgjatë vijës blu dhe sulmet që njoftuan se u bën nga Libani Jugor. U bëj thirrje të gjitha palëve dhe atyre që kanë influencë tek këto palë të shmangin një përshkallëzim dhe shtrirje të mëtejshme. Via blu është via ndarëse mes Izraelit dhe Libanit, e cila patrulluhet nga paqëruajtës të OKB-s, grupi i militant libanez Hezbollah. I mbështetur nga Irani, kontrollon Libanin Jugor. Ekziston frika se ky grup do të bëhet pjesë e konfliktit në mbështetje të Hamasit. Nga ana tjetër, ish-presidenti i Shteteve të Bashkuara, Donald Trump, e ka kritikuar kryeministrin izraelit, Benjamin Netanyahu, për mungesë përgatitje për sulmin e fundjavës nga grupi militant palestinez Hamas. Dhe është konfirmuar formacioni zyrtar për ndeshjen e sotme mes Shqipërisë dhe Çekisë, e shohim tani në ekran. Ja, dhe kështë edhe konfigurimi
zyrtar, pra dhe final, përsa i përket ndeshjes së sotme. Kombëtarja shqiptare pra është në fush me skemën 4-3-3. Jemi këtër në studio për të partë të tjera zhvillime, do të ndalemi tek gjyqi për Fredi Belerin. Në gjykatën e posaçme nisi procesi gjyqësor pra për Belerin, a i kërkon pavlefshmëri të akteve hetimore dhe përjashtim të gjyqtarese Tleva Deda, edhe gjyqtarja dorëzoi dorëheqjen për shkak se ka shqyrtuar më herët një kërkesë të Belerit. Alfred Beleri, edhe pse ishte i pranishëm në seancën e parë në gjykatën e posaçme, nuk bajti asnjë qëndrim për ballë trupi gjykues, por preferoi të mbrohej nga avokatët. Avokatët mbrojtës kërkuan të shpallen të pavlefshme aktet e prokurorisë së Vlorës, që nisi hetimet për akuzën e korrupsionit në zgjedhje, ndaj Alfred Belerit, po kështu ata pretenduan se prokuroria e posaçme nuk i ka vënë në dispozicion përgjime dhe pamjet filmike, ku agjente operacionales kanë mbajtur në vëzhgim për disa ditë Alfred Belerin, që garonte në zgjedhjet e 14 majt në siglin e koalicionit Bashfitojmë. Një tjetër kërkesë e avokatëve ishte edhe përjashtimi nga trupi gjykues e gjyqtares Tleva Deda, me argumentin se kjo e fundit nuk ka pranuar më herët një ankim të tyre për mos hetimin e SPAK apo të veprimeve të palishme të policisë dhe prokurorisë së Vlorës për nisjen e hetimeve ndaj Belerit. Pretendimi avokatëve për materialet hetimore u rrëzua nga prokuroria Danxholi, që i tha gjykatës janë respektuar të gjitha procedurat ligjore. Në seancën e sejntes mori pjesë edhe ambasadorja greke në Tiranë, por edhe përfaqësues të medias greke. Në kohën që Beleri u pyet për generalitetet dhe nëse ka qenë apo jo i dënuar, ai u përgjigj se tashmë ishte rehabilituar. Beleri akuzohej se nëpërmjet shtetësit Arsen Rama, që pranoi të bashkëpunojë me prokurorinë, ka ofruar 20.000 lek për 8 qytetarë që në këmbim të votonin në favor të tij për zgjedhjet e 14 majit. Bashkë me të i pandehur është marrë dhe Pandeli Kokaveshi, i cili po gjykohet në masën e detyrimit për të paraqitur për shkak të gjendjes së tij shëndetësore. Lart Haxhiu do të gjykohet në mungesë për masakrën e Lushnjës ku vran 2 persona dhe u plagosën 2 të tjerë. I arrestuar në Greqi, Haxhiu nuk pranoi të takohet në ambasadën shqiptare me avokatin e caktuar nga familja. Më herët prokuroria shqiptare kishte kërkuar ekstradimin e Lart Haxhiut, por deri tani kjo kërkesë është refuzuar nga autoritetet greke. Lart Haxhiu i kërkuar nga drejtësia shqiptare për disa ngjarje të rënda kriminale, përfshi dhe vrasjen e dy fishtë Jurgen Hoxhës e Zamir Latifit në Lushnjë në vitin 2017, ka refuzuar takimin me përfaqësues të ambasadës shqiptare, ku do të vijë në dieni për procesin që po mbahet ndaj tij në gjykatën e posaçme. Për këtë avokati mbrojtës Detar Hysi kërkoi gjykatës që të njoftonte edhe një herë Haxhiun, me pretendimin se ai është i zgjedhur nga familjarët dhe jo nga veti dyshuari. Por gjykata kryesuar nga Erion Çela vendosi që mos e pranoi kërkesën, duke pranuar gjykimin në mungesë të Haxhiut. Avokati Hysi kërkoi të ishte dorë nga ky proces, por kërkesa u refuzua disa herë nga gjykata, duke urdhëruar atë të mos largohej nga salla. Nga ana tjetër, prokuroria Doloreza Musa Belliu kërkoi që të administrohej nga gjykata, edhe vendimi i gjykatës së posaçme të apelit, që përveç se ka dënuar dy bashkëpunëtorët e Haxhiut, Anterio Kaloshi dhe Orges Bilbili, për vrasjen e dy fisht, i ka gjetur fajtore dhe për vrasjen e mbetur në tentativ në dëm të Xhulio Shkurtit. Më herët prokuroria ka kërkuar ekstradimin e Lart Haxhiut, që deri më tani është refuzuar nga autoritetet greke, dhe procesi tashmë do të vijojë në gjykatën e apelit të përgjithshëm në Athinë, por rrugët diplomatike mes Shqipërisë dhe Greqisë po përdoren edhe në një tjetër proces, të mbajtur te Inter në Tiranë në gjyqin ndaj Alfred Belerit. Në seancën e parë ndaj tij, e pranishme ishte edhe ambasadorja greke në Tiranë, por çështja Haxhiu mund të krijojë përplasje mes autoriteteve shqiptare dhe atyre greke, ku këto të fundit edhe herë të tjera kanë refuzuar ekstradimet të shtetasve shqiptar që rezultojnë të pajisur me dokumenta greke, edhe pse ata kërkohen nga drejtësia shqiptare për vepra të ndryshme penale. Një operacion kundër trafikut e emigrantëve të paligjshëm u kryen në disa qytete të vendit, në pranga u vun 9 persona, të cilët u merrnin deri në 5.000 euro emigrantëve ilegal për t'i kaluar drejt Perëndimit.
Policia Durrësit ka vënë në pranga 9 persona të cilën timonin emigrantët të kalonin ilegalisht kufirin. Operacioni Fazat është zhvilluar gjatë 6 muajve të fundit në disa qytete të vendit në bashkëpunim me prokurorin, pas një hetimi të nisur nga policia e Kavajës, ku arrestuan disa emigrant të cilët kishin vjedhur në një market. Sipas informacioneve, personat e arrestuar bashkëveproni në formën e një grupi kriminal, ndërsa rezulton se emigrantët e paligjshëm transportoheshin nga Saranda në Shkodër me automjete të marra me qira, kundrejt pagesave 3500 deri në 5000 euro për person. Emigrantët kryesisht vinin nga Nepali, Afganistani, Bangladeshi apo India, që ndiqin itinerarin Turqi, Greqi dhe Shqipëri, si dhe synonin të kalonin në vendet e Bashkimit Evropian. Pasi kalonin në Shqipëri, emigrantët qëndronin në hotele të ndryshme ku sipas policisë në pranga kanë rënë edhe 3 biznesmen pronar hotelesh, konkretisht një biznesmen në Tiranë si dhe një çift i quajtur Shani dhe Etleva Piro në Sarandë. Në kërkim janë shpallur edhe 2 persona të tjerë, pjesë e grupit kriminal banues në Kruj. Gjatë operacionit janë sekuestruar edhe 7 automjete, një shumë prej afro 5000 eurosh, si dhe 19 celular. Ju ftoj të mbishni Radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Vila ku ka jetuar diktatori komunist Enver Hoxha në Ish-Blok në Tiranë do të shndërrohet në vend ku bëhet art. Ministria e Kulturës do të shfrytëzojë disa ambiente të kësaj ndërtese për një qendër arti. Kjo vile ish diktatorit Enver Hoxha në zonën e Ish-Blokut në Tiranë, mbuluar me mister gjatë viteve të komunizmit, do të hapet për publikun. Ajo nuk klasifikohet më sekret shtetëror dhe do të kthehet në qendër arti. Në vilën 31 kanë nisur punimet. Ndërtesa do të shfrytëzohet nga Ministria e Kulturës. Në mbledhjen e fundit, qeveria vendosi që në disa prej ambienteve të saj të realizohet Villa Art Residence Tirana, ndërsa Ministria të paguaj për shpenzimet e furnizimit me energji elektrike, ujë dhe kostot e mirëmbajtjes së drejtimit të këtyre mjediseve gjatë të gjithë periudhës që do ta shfrytëzoj. Ndërtesa në qendër të Tiranës ku jetuan familjet e kupolës drejtuese të regjimit, në vitin 1973 u zgjerua pikërisht shtesa e bërë gjatë diktaturës, pas vitit 1991 kaloi në menaxhimin e drejtorisë së shërbimeve qeveritare dhe shërbeu për pritjet zyrtare. Aktualisht, pjesa tjetër e vilës 31 në Tiranë është në funksion të bizneseve private. Në mbyllje të vizitës së tij në Kanada, kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Velia, u takua me homologën e tij të bashkisë Mississaugas. Bashkëpunimi mes dy qyteteve ishte në fokus të këtij takimi. Në ditën e fundit të vizitës zyrtare në Kanada, kryetari i bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, u prit nga kryetaria e bashkisë së Mississaugas, Chris Fonseca, qytet ku banon një numër i madh i komunitetit shqiptar. Kryebashkiakët biseduan për forcimin e marrëdhënieve mes dy qyteteve dhe më pas ngritën flamurin shqiptar në bashkinë e Mississaugas, në simbol të miqësisë. Duhet falenderoj kryetaren aktuale, Chris Fonseca, është vërtet një mikpritje jashtëzakonshme. Dhe në fakt mikpritja jonë është vetëm disa minuta. Mikpritja që Mississauga ka ofruar komunitetit shqiptar është 30 vjeçare. Kështu që për këtë mikpritje jam posaçërisht mirënjohës, për një mikpritje që ka hapur dyert, ka hapur qytetin, ka hapur bizneset, ka hapur institucionet e bashkisë, të qeverisë, të arsimit për komunitetin shqiptar, që siç e dëgjuam edhe nga kolegët tan shqiptar këtu, është vërtet është duke lulëzuar. Edhe kur një vend ngre flamurin e një kombi tjetër, kur përqafon gjuhën e kombi tjetër, kur lejon shkollat e një vendi tjetër, tregon që është në fakt vendi emancipuar. Kryebashkiaka Chris Fonseca tha se bashkëpunimi mes dy qyteteve do të vijojë të intensifikohet. Është nderë dhe privilegj për mua të ju kem këtu sot. Faleminderit që morët nga koha juaj për të ardhur në qytetin e Mississaugas, për të mësuar pak më shumë rreth nesh, por më e rëndësishmja, teksa sot qëndroni në qytetin ton, shumë prej vlerave dhe parimeve tona janë të njëjta. Çdo gjë fillon nga komuniteti lokal, mezi pres mundësi të tjera që qyteti i Mississaugas dhe qyteti i Tiranës të bashkëpunojnë të ardhmen. Më herët, Velia u takua edhe me kryeministrin e Ontarios, Doug Ford, me të cilin bisedoi gjithashtu për komunitetin shqiptar atje.
Jemi në fund të këtij edicioni informativ, por gjithë zhvillimet e fundit i gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe mund të na ndiqni edhe në radio ABC 105 FM. Pas pak në orën 20 vjen Real Story, bashkëritë e kombinesër në orën 19. Mirupafshim.